the two sides of Berat, the northern side and the southern side, are separated by the historical area. Zona veriore dhe zona e gojë duken sikur janë të ndara. And the development of the two sides is a little bit separated. Dhe duke sikur ato punojnë në vetvete, si më thonë zhvillohen pamarësisht njëra tjetër. For example, if we look at our vision, the commercial center today is where we're sitting now, in the area south of the Mangale, from the municipality, the national park, the Bektashi center, and the bus station. This is the center today. Qendra e qytetit apo zona administrative e qytetit, kjo ku ne ndodhemi, që këtu në art është rrethuar me këto vizat e ndërprerë në blu, që ku janë pozicionuar të gjitha institucionet më të rëndësishme të qytetit. Future development, when we saw the plans for the future development here, is for the Peachtree area and this area that is in the south of the city. Ne mendojmë që zona që është në jug të vendit, që është pjesa e pjeshkores, të bëhet një pjesë dhe një pjesë qendrore e qytetit. However, in the future there will be a national road crossing the city. Mendojmë që të ketë një rrugë nacionale e cila duhet të kalojë në qytet. And this will be in the northern part of the city and will create a second pole of development. Dhe kjo do të krijojë një pol të dytë zhvillimit të administrativ të qytetit. And this should be controlled and planned according to our plan has to relate to this and to make this as a controlled and regulated development that will benefit the city and not uncoordinated development that goes along the road. Kjo do të tjeni një qëndër e re e zhvillimit që cila do të planifikohet që në fillesat e saj dhe në ndohë që të i përmbush të gjithë elementet e një qëndër të zhvillimit të qytetit. So we have to use the Osum River as the connection axis for the functional activities along it, like commerce, like a facade for the river, this kind of things that will attract and will be also linked the new road to the area of the Gorica and then to the center in the southern area. Kështu që ne mendoj që t'i japim një rol të veçantë lumit në përgjithësi me të gjitha elementet pozitive që ai përmban, duke kthyer ato edhe në një lum funksional. Jo vetëm lidhës në tërmjet dy arme të ti, po dhe të shfrytzuar, duke shfrytzuar dhe pamjen piktoreske që e në përgjithësi të ofron. In the future, of course, the ring road that is planned in the north east of the city is going to be a partial solution for this problem of interconnectivity. Lidhja që ekziston në pjesën në verigë lindore do të jetë një lidhje që sot momentalisht është dhe do të shërbejë në të arme si një pjesë licën dhe vjetë dy krave të lumit. The last goal is the issue of the last goal is the issue of the regional center. Okay, qëllimi i fundit, që është pika 4, qëllimi 4. Berat is in a very good position to be a center of agribusiness. First of all, it's a very important issue of agribusiness, economy that is developing, the wine, olives, food processing. Ne duam që Berati të marrë i vërtet atribute një qendër rajonale të zhvillimit të agrobiznesit me gjithë elementet e saj. The production facilities in Berat even now, the existing ones are not working in full capacity. Me sa dim ne mundësit për prodhim me bujësore për gjithësin qytet nuk shfrytëzohen në 100% në tyre. Some of the production activities here is using imported agricultural material. Ka shumë nga këto aktivitete që përdoren si lëndë të parë lëndë importit. And this need to be some kind of a solution how to use the potential of the city to be served as an agricultural agribusiness center. Ne do të shironim që ta kemi ta kthejmë Beratin në një qendër të agrobiznesit, duke dhënë mundësi që gjithë këto lëndë parë të mund të merret të gjindet në qytet apo në rrethinat e tij në mënyrë që ajo të jetë një aktivitet lokal dhe rajonal i përqendruar në Berat. Also Berat should be the gateway for the Osum River basin that is south of the city and should function as serving all the area that is upstream on the river basin. Ne duham që Berati të këtë dhe si një port yrëse në këtë zonën përgjësi të Shqipërisë, duke marrë të gjithë vlerat e një rrugë e jo vetëm tranziti që mund tjetë për momentin, pa jo tjetë një pjesë yrëse dhe komunikuse dhe me pjesën e jugët përgjësi të Shqipërisë. And develop the
regional center from the administrative point of view, a university, a bigger hospital, and this kind of facilities to serve this area, the region. Ajo do të mori të marrë të gjithë vlerat administrative të një zone qendrore rajonale të shërbimeve të tilla siç janë shëndetësia, arsimi apo edhe elementet tjerë të shërbimeve. And this is just a picture of the city center of Iran that you see on the wall. Kjo është një fotografi e qytetit që e keni edhe të demonstruar dhe në mur, një fotografi e përgjithshme e qytetit. Faleminderit. Unë ju falenderoj për kujtesën. Now I would like basically the what we presented now was just a base point for the conversation and the discussion that we want to make here. So you will contribute to us your opinion about the goals and objectives, the strategy and the vision, and how you see that you can contribute to this discussion and to our plan in the future. Ne vetëm shprehëm disa nga mendimet dhe propozimet tona për atë se si ne mendojmë apo si ne shohim qytetin e të ardhmes, Beratin e të ardhmen. Këto ishin vetëm disa nga elementët të cilat do të jenë pjesë e diskutimeve juaj, me ju dhe ne do të dëshironim që mendimet dhe sugjerimet tuaja së bashku të mund të saktësonin dhe të formulonin një vizion zhvillimeve të qytetit që të gjithë ti ishim dakord dhe ti shërben dhe banorëve ti. Që ose ka me fjendë një pyrë të diskutim, që farë do... Will we start answering some questions? Këtës.